Shoqata e afaristeve Sharrëj, Brem organizoi iftar të përbashkët me të gjithë krejt e institucioneve dhe strukturave tjera brenda komunës. Në përmjet këti iftari dhe tubimeve të tila, synohet të forcohet edhe më shumë bashkëpunimi me njeri tjetrin, gjë që do të ndikonte drejt për drejt në të mirën e qytetarit. Të ftuar në këtë iftar ishin kryetari i komunës Mustafin Komunal, përfaqësues nga Këshilli i Bashkisë Islame në Dragash, nga policia e Kosovës e nga Kfori Turk. Krerët e degeve të partive politike e përfaqësues nga UVL UÇK-s e familjarët të dëshmorëve, dhe shumë struktura tjera nga institucionet lokale. Në një prononcim për media, kryetari i shoqatës së afaristeve, zotëri Burim Piraj, theksoi se nëpërmjet këtij iftari dhe organizimeve të tilla, synohet të përqohet mesazhi për bashkëpunim. Mesazh për bashkëpunim në mes të gjithë afaristeve të komunës sonë, gjë që do të ndikonte në të mirë të gjithëve, e në veçanti në të mirë të qytetarit. Të japim mesazh se ne kemi nevojë për njëri tjetrin, ne duhet ta respektojmë njëri tjetrin, duhet të shoqërohemi, edhe kësaj nismës janë bashkëngjitur disa sponsor të cilët kanë participuar për të organizuar kjo ngjarje, e cila mendoj se do të jetë tradicionale dhe do të vazhdojë edhe viteve tjera, dhe normal se të mirat përveç që i ka sa i përket Ramazanit dhe agjerimit dhe iftarit të përbashkët, do t'i ketë edhe të mirat në vazhdimin e bashkëpunimit tonë të ardhme. Do më thonë, ne si shoqatë kryekput jemi disa biznismen të angazhuar për afirmimin e komunës tonë dhe për zhvillimin e matem komunës, po dhe të kompanive të ndryshme, sidomos të antarve tonë. Ne, do më thonë, shkojmë në atë stilin të gjithë për një, një për të gjithë, do më thonë. Sa antar ka shoqata aktualisht dhe sa biznese me to se ke, se ka komuna e Dragashit? Për momentin i kemi 30 antar të rregullt, dhe komuna e Sharrit ka shumë biznese, shpresojmë që bizneset të na bashkangjiten. Kjo është një shoqat vullnetare ku bizneset vullnetarisht bashkangjiten. Për momentin nuk kemi pagesë për antarësim, mirë po në një të ardhme ndoshta do të kemi një pagesë simbolike për antarët të cilët do të jenë antarë shoqatës që të participojnë dhe më thanë në shoqatë. Sa ma shumë solidaritet, sa ma shumë angazhim, sa ma shumë punë, nuk do të flemë, nuk do të presim për tjerëve, të gjitha angazhimet, të gjitha zhvillimet do t'i marim përsi për mbi vetën tonë, dhe normal i dëshiroj paqe çdo shtetarit të komunës sonë, të gjitha tyre të cilët janë edhe në diaspor, edhe në komunën tonë, dhe ju uroj agjerim të lehtë dhe e lust madhin Allah që ta pranon agjerimin e tyre dhe gjërat të ecin për sëmbarit.